Sikin Yardur, başladı tor dhe misafir të ndëruar. Unë quëm Luisa Goshi dhe do t'ju moderoj sonte në këtë manifestim madhështor. Dita e 28 nëntorit është një datë e zakonshme në kalendarin e përditshëm të jetës sonë, por 28 nëntori është data më e jashtë zakonshme dhe më e lavdishmja në kalendarin historik të kombit shqiptarë. Si sot, 107 vite më parë, Laku i Urt, Ismail Qemajli, pas mëse 450 viteve robri në Perandorin Osmane, ngriti flamurin e Skënderbeut në Vlorë dhe shpalli Shqiprin të pavarur e sovran dhe njoftoj botën se Shqipria dhe Shqiptarët u bënd të lirë dhe të pavarur si të gjithë popuj tjerë të Evropës. Pra kjo fest të ndëruar bashkëdhëtar na ka të buar son të këtu për të gëzuar e festuar lavdin i kësaj dite. Ftojmë zotri Fatmir Azemin ta merë fjallën. Më brëllë atë gjëllë, në amët të kryesisë e komendit komunale të kanstunës dhe në amët të shoqatës sonë kulturore okalina, ju dëshërojë misavarje të gjithë të planishve, një kësishë ju dëshërojë festën të gjithëve dhe dëshërojë që të kalonin në nëmë një sonë të mirë me programin arkitekt të shoqatës sonë okalina. Përshëndes, veçanërishë musafirët të cilët e bën rrugën prej Danimarkë që të nëndojnë të bimin tonë edhe më madhështore, se që është. Ju falemderit. Për të na folur për ditën e flamurit tonë kombëtar dhe festat tjera të nëntorit, ftojmë para jush zotrin Naim Sadikun, ish drejtor i qendrës kulturore të Kosovës në Suedi, dhe veterani ushtrisë lirëtare të Kosovës. Të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuar invalidët dhe veteranët e ushtrisë lirëtare të Kosovës, të nderuar të gjithë ju të pranishëm. Sot jemi këtu së bashku që të shënojmë një ditë tepër të veçantë për çdo shqiptar, 28 nëntori. Në këtë datë pirret historia e popullit shqiptar për identitet kombëtar, për rrujtjen e substancës shqiptare që rrezikohej nga armiqtë të shumtë e të gjithfashëm, për mbrojtjen e dheut autokton që ka një emër, se janë si mbrus të përbashkët për çdo njerëz nga ne, Shqipëri për njerëz dhe pavarësi. Kjo ditë e bekuar ka zanafilmin e shekullit të 15, kur Gjergj Kasiloti Skënderbeu ngriti flamur në arbëror shqiptar në 2 fenor, të kështë në kështjelën e sferuar të krujes më 28 nëntor të vitit 1423. Në të gjitha luftat famëmallet e shqiptarëve në krye me Skënderbeun, kundër superfuqisë asaj kohe, perandorisë otomane, shqiptarët bën një rezistencë të papërsëritshme duke u bërë mburoj dhe mbrojtja e Evropës kontinentale. Pikërisht, për këtë rinëndasit e mirë njohër, duke filluar nga Derata, Naum Veçilharxhi, vëllezrit e lavdishëm Frashër, Pashko Vasa, Qerqis Topu, e shumë të tjerë, rilindjen kombëtare dhe ne shqiptarët e mbështetëm pikërisht në lavdinë e Gjergj Kasiloti Skënderbeut, duke qenë se rinëndasit tonë ishin aq përëndimorë, sa do të duhej shumë intelektual e politikan shqiptarë gjithandej të merë një mësim prej tyre. Ata ishin edhe vizionor të pashoqë. Bërja figurës qëndrore kombëtare të Gjergj Kasiloti për Kasiloti përveç lavdis së luftës së një popullit të vogël kundër një perandorie të fuqishme, kishte edhe një simbolik tjetër. Vetë otomanët e pagëzuan atë Skënderbeut, që do më të thoshte Aleksandri Madh. E tash dije se Aleksandri Madh ishte nepi shqiptarë nga ana e nanës. Dhe tërë kjo të regon vazhdimësin për e lirëve deri të armëri e rrjedhimisht edhe të shqiptarët. Janë rilindasi tanë ata që duke më bështetur në këtë vazhdimësi historike të popullit tonë autokton, gjetëm dhe ta banin e përbashkët të komit, flamurin dhe gjuhon, është bilbili gjuhës Shqipën e infrashër i cili me këndimin e ti bërë Shqipën gjuhë standarte dhe në letërsin e nivellet të gjuhënve më të zhvilluar të popullit. Për fakt e teqë, kjo herë drejsi dhe herë realitet
nuk shkojnë njëra tjetra krahas, kështu që në vitin 1912, ndonë se nga gjitha treva shqiptare morën pjesë përfaqësues të ngritjes së gjithë fashme, komuniste 8 nëntor, u shpallë pavarësia e Shqipërisë, kombi shqiptar kështu një herë përgjithmonë u bë shtet dhe e bëri Shqipërinë. Por ky gëzim nuk u shëndruar, po ky gëzim u shëndruar në zi, me që më shumë se gjysme a dheut Kosova me trevat e tjera shqiptare, u pushtua me dhunë e teror nga Serboslavët. Do të kalonin edhe rreth 100 vjet vuajtje, shtypje, diskriminim, shpërngulje të dhunshme masive, mohim, ndalim dhunë të rrosh të truf nga Beogradi, për të arritur një ditë kur shqiptarët, pasi provuan politikisht me mjetet parsore nga vitit 68-89, duke pulmuar me lëvizjen 89, dhe pasi të gjitha fletorë nuk dhan fryte, atë e shqiptarët organizuan në rezistencën armatosur në krye me ushtrinë qytetarë të Kosovës. Ajo që nuk ndodh zakonisht, është se lufta shkrimtare e Kosovës në mars të vitit 1998 mori një goditje të rëndë, pasi që regjimi i Beogradit me arsenalin ushtarak sulmoi prekazin dhe vrau komandantin e gjendar, Ademir Shatin, dhe bashkë familjarët e tij. E nuk është rastësi që pikërisht me 28 nëntor të këtij lindur kryekomandanti ynë Ademir Shatin, pikërisht me këtë ditë të shenjtë dhe të cilën është dhe vjedhur gjithçka shqiptare. Por në QK-ja, me luftën e saj të drejtë arriti të bëjë në anën e vetë aleancën më të fuqishme ushtarake të botës perëndimore, NATO-n, e cila sulmoi agresorin serbi. Dhe më 12 qershor të vitit 1999, Kosova shërua dhe hyri në rrugën e saj shtetëformuese, për shpallur pavarësinë shtetërore më 7 shkurt të vitit 2008. Këto janë arsyet thënë shkurtimisht pse shqiptarët duhet të jenë krenor me identitetin tonë kombëtar, për mbijetesën, për mos asimilimin, për ruajtjen e gjuhës anëtare dhe të atdhel. Për këtë jemi mirënjohës e falendërues të gjithë brezave që luftuan dhe ruajtën substancën kombëtare, sakrificën, flijimin, luftrat, atë dashurinë, idealet, deri te dëshmorët, invalidët e veteranët e UÇK-s. Lavdi të gjithë brezave ndërshekuj që ranë në Liri, për altarin e Lirisë. Lavdi ushtrisë shqiptare të Kosovës. Rroft 28 nëntorin, dita e shenjtë shqiptare. Dita tonë kombëtare, dita e flamur shqiptar, ditën e pavarësisë, ditëlindjen e komandantit legjendar shqiptar gëzuar. Ju faleminderit, zotëri Naim Sadiku. Tash ftojmë në emër të familjes Jashari, ftojmë profesor Recep Jashari të përshëndet manifestimin. Të nderuar motra dhe vëllezër, të dashur bashkëtarë dhe bashkëmbas. Jemi të huar sot këtu në këtë situatë skandinavë, largët dhe jetonë të dashur për të festuar festën e tonë më të madhe, kombëtare, 28 nëntorin, ditën e flamurit tonë, kombëtar, 170 vjetorin e shpallës së pavarësisë së Shqipërisë, ditëlindjen e komandantit legjendar të UÇK-s, Recep Jashari, daljen e publike të UÇK-s, e festat tjera të nëntorit. Bashkëtarë të nderuar, 28 nëntori është një nga datat më të rastishme në historinë tonë mirë veçare, kjo ditë është në vlerë madhore sublime në historinë e kombit tonë. Është data që e kurizojnë me sukses lufta shekullore të popullit shqiptar për liri e pavarësi, si dhe simbolizojnë gjakun e derdhur të gjithë herojve, dëshmorëve, patriotëve tanë, të brezëve të ndryshëm, të vjetë të ri, nga gjitha trojet tonë etnike të shqiptare, nga bërgata i do në vjetër dhe rjo me reja. Me këtë datë e matë historisë në komptare, linë në shumë gjare historike, dhe vendim tare për komiton, si ato të kaliurës, ashtu dhe ato të historisë, sërë më të rejë, që posa e shkruve me qakën e bire, më të bire të komiton të lashtë. Me 28 dëndorë 1423, u shpavëri në këmbja e principatës e të kërëdve dhe mbi kështjede të ujës të rojë i komptarës në bërë, në vitë i flamurin me shpavër në zetë kërënore, në 28 dëndorë 1912, u shpavë pavarësia Shqipërisë. Dhe për zyti herë, pas ka shekër në sëmërije, rëbrije, grafë këju është dërënjan, i sëmaj që i mojnë në lorë, në vitë për së i flamurin në bërë, po me 28 dëndorë 1917, u QK-ja u praqët për atë parë publikisht që në lagu
kjo ditë në vjetë dhe me përgatitur të daljet se uqë për bëbës në këzdojnë i ndore dhe marveshë të serorit për të më shushë drejta kam të përshektarë e të rëtë dike pashmeni. Fatë dëshë që në këtë ditë ka së të dëshënuar Liri dhe të mandatën e gjendarë i uqëkes Hatem Jashari, njërim që Andrej Kaj e vizitorisë sotontare, njërim që fillaj rezistencën e parë të armatosën kundër okupatorëve sërbë dhe miliusin uqëkes u thiri u bësimbori saj dhe mbarko me qëtarë. Pra ndaj, mojnë ndorë, mund të aqojmë i tjereshtë mojnë fejeskave më të rëndësishme të historisë sotontare. Në emër të familjeve Jashari të prekazit dhe në emër të impërfëlar, ju dëshirajt mirë se harë dhe më të përfëstim, gjithë kontarë dhe ju përshëndesë grosisht, duke filluar nga organizatorët të këtij mësimi, qendra shqiptare Ullkarina, ju mosafirët e nderuar, juve bashkëtarët e dashur të gjithë pranishmit të këtij sallë, që me besimin tuaj na keni ndërruar dhe na keni bërë më mashtore manifestim të ndërsashëm. Gëzuar dita e flamurit tonë kombëtar, gëzuar 27 vjetori i shpallës e pavarësisë së Shqipërisë dhe festa të tjera kombëtare. Ju falenderoj, kalosh. Në emër të rjetit shqiptar suedez, sam ftojmë para jush Valmire Gojaj. Mirëmbrëma dhe përshëndetit të gjithëve. Quhem Valmira Hoxha dhe jem sekretare në Rjetin Suedezë Shqiptar, për ndryshe SAN. Unë sot nuk ma shumë kohë të flasë këtu rjetit, SAN po desha të prezentohen dhe t'ju një mëftoj, që jeni të mirë së ardhon, nëse kene ndoni pyetje rrëtë SAN-it, do jem këtu për atë një lokal. Për ndryshe SAN është formu tani 2 vite, sak me ditën e 28 nëntorit, të vitit 2017, ku e ka pas një ndërsynimet ishin dhe janë të mundohem të arruem gjuhen, kulturën dhe historinë tonë shqiptarë, këtu në Suedi, po ashtu që ma shumë të integruem rrëth komunitetit suedez dhe shtetit suedese. Mirë sotun edhe përfasoj edhe kryesinë e re të qendres kulturore në Lanskrun, Ukarina, me zotin bashkëmjashorin në kry, se bashkë më antar tjerë të kryesis, dhe jeni të mirë së ardhur nëse keni dëshirë të antarësoheni, do jem edhe aty në hyrje nëse keni ndonjë pyetje më tjetër. Mirë, shpresoj që e kalojmë një natë të këndshëm sonte. No, faleminderit. Ju faleminderit, Valmira. Vazhdojmë me radhë. Ftojmë para jush Artur Furiku, themelues i Fondacionit Albana, mysafir nga Shqipëria. Brama, përndirit. Përndirit që në këtë ndërruar në tesin për të smarin të vërëntari i festivit të spërfirës për mëni shqiptarë. Me 28 nëntor 1912, shqiptarët lidhen dy betime me njëri tjetrin për përmbushin e projektit të rilinjës këmëtare. Betimi i parë ishte për lirinë, për parësin e Shqipërisë etnike, përsa betimi i dytë ishte për mirëqenjen, drejtësinë, sigurinë në shtëpi, familje, pronë dhe për shtetin këmëtar demokratik. Mirë po çfarë ndodh me të vërtetë sot? Sot të gjithë mund të themi hapësi se të dyja pjesat janë shkelur nga kasat politike në pushtet dhe projekti i linjës kombëtare ka përfunduar ose diskutuar. Sot klasa politike është duke përfunduar veprën e saj të shpërbërjes së popullit shqiptar, duke çuar Shqipërinë drejt humbjes së lirisë së suverenitetit nga Brukseli drejt Beogradit. Dhe Shqipëria etnike po shkon të integrohet në Serbinë e Madhe. Sot kasta politike është duke përfunduar veprën e saj të grabitjes së plotë të të gjitha pasurive kombëtare dhe të djersës e mundit të gjithë shqiptarëve, të kapjes e përjetshme të gjitha pushteteve dhe slavërimit të plotë shqiptarëve, dhe po ashtu të zbrazit së Shqipërisë nga shqiptarët, i cilin gjanë me një pastrim etnik metodik. Prandaj, Fondacioni Albanë ka zgjedhur që kjo 28 nëntor duhet të jetë edhe fest për flamurin, të festojë për veprën e madhe të rilinjës kombëtare,
por edhe protest ndaj klasës politike dhe shkatrimit të plot të projektit të rinjës më parë. Jetë e jetë pra, kërës të tjetë në ndërë, dhe dita e flamurit kontar, por edhe dita e zemrimit kontar. Dita e zemrimit kontar për ata që Shqipëria duhet të ishte dhe nuk është. Dita e zemrimit kontar, sepse Shqipëria me këtë kastë politike nuk mund të bëhet. Dita e zemrimit kontar, që Shqipëria e gjynjëzuar të ngrihet në kënd. Faleminderit. Ju faleminderit, zotri Artur Fuduku. Vazhdojmë me radhë dhe ftojmë në skenë veteranin e arsimit Nuhil Mazrekun. Ka fjallën? Një mama të pranishme, unë në emër e këtë personat dhe në emër të shkullës Shqipe, në rojë 28 në Durek, ditën ma historike e kurdë të shqitarë. Në këtë 28 në Durek kemi 2 28 në Durek, 28 në Durek e parë të dytë, kemi të cimin e komandantit të urje zëtarë, kështë që edhe njëherë urime, urime edhe të kalojnë i soma mirë. Faleminderit. Mazreku. Pra bashkëdhëtarë të ndërruar, vazhdojmë me programin artistik. Fillojmë me prezantimin e disa pikave muzikore nga fëmijët, mysafir nga shoqata shqiptare në Shati, nga Ballerupi Danimarkës, Leona dhe Leonid Sadiku, Ana Albi Zaka. Oh,
Da sabir, da sabir.
nëntor të vitit 1912 Ismaj Qemali në Vlorë. Pran kalos të Skënderbejot bashkë me trimat e Arbëris për shpëtimin e Shqipëris. Ploku i urt e mikër bardh foli para popullit mbarë. Po është të shokë robëria, Evropa le ta dëgjoj, se këtu nuk ka vend të qia. Ja të vdesin, ja të rojnë, e jona Shqipëria. Kësaj rave, po e citati një strofë nga Nejm Prashaj, Fylli Bariut. Fylli Bariut të regon mërgjimet e shkrejta, qanë nga zjeza botë me tjallë të rëndita. Me qenë se mërgjimi është masiv edhe i dhimshen, pe për cilin dhe fylli ketë poezit të Nejm Prashaj. Suedi, këngën e dytë, Oj Kosovë, sa shumë të dua. E pëtojmë pra në skejtë. Thank you.
Aida Denis. Atëherë në radhë do të prezentohet këngëtarja Edona Berisha, studente arkitekturës me këngët Moje Bukura Arberi dhe Gjamadoni Bia Bia. Në gjuqë nga sëndare, dhe në toqë.
vazhdojmë me radhë. Ftojmë në skenë Ariana Jashari, e cila studion për këndim në drejtimin e muzikës pop-rock. Do të prezentohet me këngët Hapi sytë e zezë dhe Drenusha. Thank you.
Faleminderit Arjona. Atëherë ftojmë para jush nxënësit e shkollës Shqipe të Helsingborgut në përkujdesen e mësuesës së tyre Emine Thaçi Jashari. Do të prezantohen me disa poezi. Thank you.
thoj që ndoshta tani ja nuk ndihet mirë, por ne kemi një senzor atje, kështu që bani dulëm në atë fushën e kuqe atë ndërprerë muzika. Na falni ndoshta që s'po mundu me lëshu shumë zonin më tepër, po jemi të këfizuar. Faleminderit Zonja Silvia. Ftojmë në skem para jush këngëtarën Faria Jashari. Do të këndoj dy këngë, ka të shumë nuk ka Shqipëri, dhe këngën për Adem Jashari. Thank you.
28 nëndorin festën më të madhe shqiptare. Zgjidhje. Bim Rama, Orime, Festa e Flamurit. Kjo fest kishte qenë më moshtore, por kishte qenë në vendimje. Po ja që na ndodhe këto ku ndodhe, kështu që disa ditë për para kem organizuar këtë mramja për shkak të mundësive të ndryshme. Mu për këtë arsye do të këndej një këngë e cila është për Adhrejën, se sa ka fuqi Adhrejën. Zemra ime, veç këndo, veç këndo
rallë e zave përëndoj. Shiru në zvese, si një lëndina, urria të rëzduron dhe o. Sovet në dëruar, mirë mërama dhe mirë se vini ardhë. Urime gjithëve festën e pavarësisë të Shqipërisë 29 dorin.
Të dëshiroj martë më dhe sperim të këndëshëm kalofë që sa më mirë. Thank you.
programit për mbyllet. Ju falimderit për pjesëmarrjen. Gjithë.